Faleminderit shumë të gjithëve për pjesëmarrjen. Shumë faleminderit. Romina, mirë se të gjej. Faleminderit. Po, sot ne festojmë 30 vjetorin e ITALOPTIKës, optikës së parë private shqiptare. Dhe është diçka që ja vlen për të celebruar sepse janë të pakta bizneset në Shqipëri që kanë një arritje prej 30 vitesh në treg. Kështu që kjo fest mbledh gjithë miq, bashkëpunëtorët tanë, personazhet VIP të cilët na kanë asistuar gjithë të vite. Dhe jo vetëm kaq, por vlen të përmendet që është optika e parë private në Shqipëri dhe sigurisht që ka rezistuar dhe plot 30 vite. Si ka qenë krijimi i saj? Faleminderit, krijimi i saj ka qenë pikërisht nga babai im. Këtu e 30 vite më përpara me disa bashkëpunëtorë të tjerë italian, të cilët ne i kemi ende bashkëpunëtor në biznes, qoftë në lentet optike, të cilat ajo kompani ka rreth 30 vite në treg dhe ne kemi fatin që prej 30 vitesh i marrim xhamat optik pikërisht nga kjo kompani. Më pas, me shumë përkushtim, me shumë dedikim, me pasionin për të mbajtur gjithmonë të njëjtën cilësi të produktit, kemi arritur që t'ja dalim mbrapa, pavarësisht se tregu është bërë pak i vështirë, për shkak edhe të konkurrencës së padrejtë. Sapo i zgjodha syzet e mia dhe pikërisht këtu tek ITALOPTIK, tek optika e parë private në Shqipëri. Dhe i zgjodha këtu sepse këtu mund të gjej të gjitha brendet që dëshiroj dhe të gjitha trendet të çdo kohe. Thank you.
Thank you.